Thot jam për kra Çdo qytetarit vendit tim Një mesaj e kam për rinin ton Kjo është tuk e shenjt e jona Kemi dha shumë sakrifica Shumë gjakë, shumë mund Ne duhet bashkarisht Tjetojmë këtu Të kryojmë familjet këtu Të kryojmë të arme në Kosovë Kjo është vendi jonë Unë ju të rgoj mesaj Kjo mesaj i për rinin Do t'ju përkraj se cilin për jush Nuk do t'ket projekt jujin Sektorin e teknologjisë informacionit Inovacionëv Ku nuk do t'jem përkras për ju Do t'përkraj i fermeret Gjitha kategorit e fermerve Bujqit, blektoret, bletaret Do t'i përkraj i fuqishum Gjitha ta që mendojnë që me djersën e balit të tyre Të jetojnë në vendin e tyre në Kosovën tonë Do t'i përkrasin dërmarsit Dërmarsit e veqër Të mesëm, të mdhejnë Nuk do t'ket qeverisë time As një tatim të ri Do t'ket ullje të taksav Për gjithë ndërmarsit Prodhus, eksportus dhe punsus Do t'i përkraj Gjitha familje tona Nuk do t'ket më Prona private në cilat jetojnë Qytetare ton Cilat do t'jenë pa letra për të abuzuar dikush. Do njenë më renda 2 vitër, legalizimi i gjitha prona utona me flet poseduse. Do t'i përkraji, do t'i përkraji në mjërë të veçant, gjitha kategorit e njerëzve që kanë nevoj për përkraje, ata cilët janë kategorit sociale, do t'i përkraji familje të dëshmorve, Do të përkraj luftëtarët e liris me projektet veçanta Po ashtu, pensionistët tonë, leta din është dita atyre, është ku atyre qeverisja partiz demokratikët Kosovës Do të ju rrisin pensionet 80% gjithë pensionistëve në Republikën e Kosovës Nuk